Thot Ebu Hurejra radiallahu anhu: mos me pas qenë një ajet në Kurani Kerim, ndoshta kishni pas vështirë që Ebu Hurejrën të ndëgjoni duke folë për dinin Allahut. Cili ajet? Thot Allahu në Kurani Kerim: inna alladhina yaktumuna ma anzalna min albayyinati walhuda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Da ata që e fshehin atë që Allahu ka zbrit në librin e tyre, në librin e tij, dhe atë që e ka publiku dhe ka sqaru Allahu Azza wa Jall në librin e ti, e fshehi dhe nuk e drejtgojnë të drejtën të vërtetën. Cili është kërcënimi Allahut? Thot, ata kanë për të qenë të mallkuar pej anës Allahut, dhe brez pas brezi do t'i mallkon deri në ditën e gjikimit. E në qëta rajet, thot Allahu Azza wa Jall, ata që e fshehin atë që Allahu e zbriti në librin e ti, dhe përpiqen me ta që të blejnë diçka prej kësaj dunjoje, thot leta din se ata vetëm i kanë mbush barkat e tyre me zjarë. E Allahu Azza wa Jall nuk do t'i flet atyre në ditën e gjikimit, e asë nuk do t'i pastronë dhe do të kenë dënim të dhëmsh. Këto janë ata të cilët kanë shit hidajetin me kompenzim të dalaletit, kanë dhënë të vërtet dhe kanë morë të pavërtet. Janë ata të cilët kanë shit xhenetin dhe faljen e Allahut Azza wa Xhel me kompenzim me ndëshkimin e zjarrit. Allahu çuditën me këtë kalibre dhe thot: fema asbarahum ala nar, sa durimtar janë të mëdhej ndaj zjarmit të xhenemit.